Adelina e Mini vjen për të parën herë në Miraj, ku tregon për sukseset e saj jashtë muzikës. Për të gjithë të rinjt, ajo rrëfen eksperiencën e saj drejt suksesit, qysh nga fëmiria e deri më sot. Sot ajo është një ndër femrat më të suksesshme dhe model për gjeneratat e reja. Adelina Emini për publikun u bë e njohur si këngëtare, por përveç kësaj, ajo ka pasur shumë suksese jashtë muzikës, në drejtimin që e ka zgjedhur të studioj. E gjithë kjo energji për të sfiduar vetën në lëmi të ndryshme ka qenë pranishme qysh në fëmiri. Si fëmi, kom qenë shumë e interesume dhe shumë e angazhume në shumë gjana, kureshtare për të ditur shumë qka. Dhe qysh në shkollë fillore, nga kujdestarja e klasës, isha e përzgjedhura për të udhequr dhe sigurisht për të qenë pjesë qoftë në këngë, qoftë në recitime. Në shkollë ka qenë një ndjenjë shumë e mirë dhe shumë e këndshme që të fillosh në qysh e vogël, dhe më thëmë qysh nga klasa e parë, të recitoj, të këndoj, të udheqin në ato programe dhe një ndjenjë shumë e mirë që t'jesh pranë shumë arsimtarve, pranë shumë nxënësve, të cilin me shumë ëndje e përsjellin të gjithë çdo aktivitet që mbajke në shkollë. Pas aktiviteteve shkollore, Adelina vendosi ta sfidoj veten në një kompeticion ku kishte publik më të gjerë, siç ishte në atë kohë ethët e së premtës mbrëmë. Sigurisht, paraqitja në aktivitetet e shkollës fillore, në aktivitetet që u zhvillonin në atë kohë në qendrën e pionerëve, kanë qenë si shtytse për të vazhduar tutje, edhe me një edicion i cili, si që dini dhe ju, kanë qenë ethët e së premtës një edicion i shumë i njohër, shumë i popularizuar, qoftë edhe në Kosovë, dhe unë e përcjellja edicionin e parë me shumë entuziazëm dhe gjithmonë ka qenë dëshira se a do të organizohet edhe në Kosovë. Fatmirësisht, ishte ai edicioni ku, nëse ju kujtohet, kanë qenë një turm shumë e madhe njerëzve të cilët dëshironin të jenë pjesë e ethëve 2. Unë pata fatin edhe kënaqësin që të përzgjidhem në mesin e 30 më të mirëve që shkonin nga Kosova në Tiranë. Sigurisht, ajo ka qenë ndoshta hapi parë kur mora votën prej të gjithëve, prej juristë shumë profesionale, Zhani Ciko, Alfred Kaqinari, Zerina Kuke dhe paneli edhe disa të tjerë që kanë qenë atko. Sigurisht, faza përzgjedhëse pastaj kaloi në Tiranë, ku ne u bashkuam edhe me pjesën tjetër të Tiranës. Kanë qenë faza e parë, dytë, gjysmë finale, unë arrita të kualifikohem deri në 30-shën e më të mirëve. Ka qenë eksperiencë jashtëzakonshme, të punosh me një ekip profesional, me njerëz të tillë, siç ishte kompozitori shumë i dashur, Shpëtim Saraqi, Elton Deda, pastaj Zhani Ciko, një shtys dhe një vull që mund të vazhdosh tutje. Pavarësisht që unë paralelisht isha edhe në shkollë të mesme, pastaj ishën ato dilemat të vazhdoj me këngën apo edhe me shkollimin. Unë sigurisht primare gjithmonë e kam pasur shkollimin, ndërsa këngën gjithmonë e kam lënë si sekundare, si pasion, që të më përcjell tutje, por nuk e bata zgjedhur si profesion. Me përfundimin e shkollës së mesme, ajo vendosi që studimet i vazhdoj në Fakultetin Ekonomik, dega marketingut në Universitetin e Prishtinës. Them të drejten, shkollimi për mua është primare, ndoshta jo vetëm për mua, po duhet jetë për të gjithë, sepse është bazë themelore e çdo njeriu që të vazhdoj me profesionin dhe me zhvillimin e ti në karirë tutje. Kjo ka qenë ideja ime që mos ta lë anash në asnjë mënyrë, po të jap maksimumin dhe të jem shumë e fokusume në pjesën e shkollimit. Unë kisha shumë dëshira, pastaj në fund vendosa këtë drejtimin në marketing, në Fakultetin Ekonomik, në Universitetin e Prishtinës. Sigurisht, ka qenë një garë shumë e madhe në atë kohë, dhe pata fatin dhe u pranova. Ka qenë ndoshta një prej momenteve shumë të mira, sepse me shumë entuziazëm viti parë shkoj shumë mirë dhe që sigurisht kisha rezultate shumë të mira.
Por paralelisht nuk e leja anash edhe muzikën, në atë kohë jam munduar se së paku të punoj një këngë, një videoklip që mos të do të thonë mos të angazhohem maksimalisht për shkak se sepse ishte kohë shumë e gjatë e cila na merrte qoftë në ligjërata, qoftë në përgatitje të provimeve dhe unë isha ndoshta 80% nga pjesa e shkollimit dhe 20% e muzikës, e që kjo 20% që ma plëconte këtë ngarkesën që e kisha në studime. Ajo është ndër këngëtarët e ralla që përveç muzikës ka zgjedhur të mos i ndaloj studimet. Madje, Adelina aktualisht është në fazën e doktoraturës në drejtimin e marketingut. Sigurisht që kjo nivel është niveli më i lartë akademik në Universitetin e Prishtinës dhe nuk është as pak i lehtë për të arritur sepse është një lista shumë e ngushtë e kandidatëve të cilët pranohen në këtë fazë. Sigurisht që suksesi nuk më mungonte në dy këto drejtimet para prake, dhe më thënë në fazën e bachelor dhe master. Ishte sigurisht ajo nga fillimi ideja që mos të ndalem vetëm me këto dy faza dhe sigurisht ka qenë një mendim i gjatë sepse doja thjesht të orientoja në marketing apo në fushat të tjera, mirë po vendosa sërish të vazhdoj në këtë drejtim. Puna për të ka nisur në moshë shumë të re, e ajo na tregoi se cila ka qenë puna e parë që ka bërë. Në fakt, unë kam punuar projektet të ndryshme para moshës 18 vjeqare, sepse ishën ato fazat në fakultet që kërkonin me kohë të caktuar, jo me kontratë. Në momentin kur unë arrita, dhe me thëna, 18-shën si moshë, sigurisht që kontrata e parë më kujtohet shumë mirë, kam qenë vëzhguse e zgjedhjeve parlamentare në 2004, dhe ishte në Këshillin për mbrojtjen e lirisë dhe drejtave të njerëzit. Ka qenë një punë shumë interesante dhe një përgjegjësi shumë e madhe sepse përveç vëzhguese isha edhe koordinatore e disa vëzhguesve në disa pika. Në fakt unë nuk kam dëshirë të ceki shumën sepse është shumë personale, por ka qenë një pak shumë e mirë në atë kohë. Muzika për të ka qenë gjithmonë një pasion, të cilin e ka bërë me shumë dashuri kur ka pasur kohë dhe mundësi, ndërsa aktualisht ajo është e angazhuar në disa punë. Unë përveç muzikës punoj në Radio Televizionin e Kosovës në departamentin e marketingut, po bën shumë vite që jam pjesë e këtij departamenti. Po ashtu jam edhe ligjëruese në kolegj dhe njëkohësisht jam përfaqësuese e ALSS-s për Ballkan, për rajonin e Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, po njëkohësisht jam edhe ligjëruese në sistemin online në Akademinë për Shkencë dhe Leadership. Përveç këtyre, këtë periud kam sfiduar vetën edhe në rolin e moderatorës, të cilin sigurisht nuk është që e kam pas si ide, mirë po kanë qenë drejtori i radios dhe kryeredaktori që më kanë ofru një pozicion të tillë, sepse është një projekt i cili bëhet me personalitete të ndryshme, me shumë kënaqësi e kam pranuar dhe që po mendoj që po më pëlqen shumë radioi, sinqerisht është një dashuri dhe sigurisht e kam emërtuar vetë emisionin Profil, një ndjenjë shumë interesante midis shumë angazhimeve të tjera të cilat jam aktualisht. E me gjithë këto angazhime, ajo thotë se ja del shumë mirë, madje ka edhe një mesazh për të gjithë të rinjtë e Kosovës që ankohen se nuk ka vende pune. Sigurisht që gjitha këto angazhime të marrin shumë energji dhe të marrin shumë kohë, sa që nga njëherë edhe vetë habitën them vërtet duhet kesh ndoshta për secilin angazhim të kesh përkushtim dhe dashuri. Në momentin kur çdo punë e bën me dashuri, të heket ajo lodhja, ajo stresi të cilin e ke gjatë gjithë angazhimeve.
Unë konsideroj që punë ka mjaft, mirë, po sigurisht nuk kemi të knaqur ndoshta me sistemin, me trajtimin që ju bëhet punëtorve në qoftë në sektorin privat, qoftë në sektorin shtetëror. Mendoj që kemi shumë njerëz, shumë të rinj të cilët dëshirojnë të jenë pjesë ndonjë institucioni apo ndonjë kompanije, por që e kanë të pamundur, kjo është ashta një temë krejtësisht tjetër, por që ka punë. Unë konsideroj që njeriu duhet të angazhohet edhe vetë, edhe të jetë i profilizuar për fushën të cilën dëshiron me punu. Duke qenë personazh publik, edhe jeta private është në fokusin e medjave dhe publikut, por që Adelina asnjëherë nuk ka dhënë detaje për këtë temë. Unë zakonisht nuk e preferoj të flasë për këtë pjesë, sepse mendoj që jeta private duhet jetë private dhe duhet të qmohet si private dhe mos të ndahet me të gjithë, sepse sa i përket gjërave të tjera, sigurisht që jam e gatshme të i rëfej për të gjitha, nuk ka asgjë të re, kështu që i vijes. Unë mendoj që çdo gjë, çdo periudhë i vije ajo koha e cila, po sa të ketë diçka të re, sigurisht që duhet ndaj. Përveç angazhimeve të përditshme me punë, ajo ka një synim për vitin 2019 e gjithashtu edhe të sjellë një këngë të re. Viti 2019 është viti i cili unë po pretendoj që të përfundoj sa më parë studimet e doktoratës që është synimi im kryesor. Përveç angazhimeve edhe përveç duke mos i përfshirë angazhimet e tjera, sigurisht që jam duke menduar edhe të sjell një këngë të re, ndoshta ritmike këtë vit. Dhe ndoshta pjesëmarrja sigurisht nuk anashkalohet në konferenca, në trajnime të cilat janë shumë të domosdoshme për punën të cilën e bëj për karrierën time. Këtu janë planet ndoshta pak më të afërta. Sa i përket projektit të ri, ajo nuk po ngutet, pasi si zakonisht Adelina zgjedh njerëzit më profesionistë për këngët e saj.